rana një ndarje të kësaj çështje lidhe me se si ka deri tek to. Pastaj ndoshta një element tjetër që do duaj ta përmendim që dje ishte goxha temë interesant, ishte fakti që e dim që kemi pasur një debat të madh sa i përket vilës së Radoj Qiqit pra në veri Kosovës afër liçenit Ujmanit. Ku shpesher, për shembull, pushteti aktuale ka akuzuar pushtetin e mëhershëm, po pushtetet e mëhershme se kanë lejuar që Radoj Qiq të ndërtoj një vilë të tillë që i ngjan asaj të Pablo Escobarit e gjërat e tilla, por në bazë të dëshmive, edhe të dëshmive të punëtorëve shqiptarë, që janë angazhuar atje në raste të caktuara nga kompanitë të ndryshme për të punu, del që realisht, si me thonë ajo, bazamenti dhe pjesa e vrasht e kësaj vile është vendosur diku në fund të vitit 2020 dhe në fillim të vitit 2021. Dhe pastaj ndërtimi i saj ka filluar pas vitit 2021. Po them kompletimi i saj tani ne mund ta diskutojmë gjithë ditën se kush i ka dhënë leje për këtë punë, se ka pas leje apo s'ka pas, por ideja është e gjithë kjo ka ndodhur edhe në periudha kur në pushtet ka qenë zoti Kurti dhe vetvendosi. Mirë, pavarësisht se ka pas akuzat shumë ta se gjithçka e gjithë kjo në varfuan ka ndodhur në kohën e pushteteve të kaluara. Kosovë, po kjo do të jetë një komponente e një hetimi tjetër ndoshta se si është lejuar, se si ai që nga 2017 pra duke siguruar fonde, përfshi edhe nga buxheti i shtetit të Kosovës, ka arritur të ndërtoj këtë perandorin, po them, të krimit organizuar e që çoi deri në Banjsk. Pra do të ketë edhe një hetim tjetër për këtë çështje? Unë prapo them dje edhe prokurori i rastit Naima Bazi, po dhe krye prokurori Blerimi Sufaj nuk është se u lëshua në detaje, dhe më dhëmë përveç, po them, asaj pjesës kryesore të akt akuzës, pra po them që e rëndësishme është të dihet që gjithë kjo lidhet me cenimin e rendit kushtetuz dhe juridit Kosovës, që në kupton tentimin për të aneksu, për të shkëput një pjesë të teritorit Kosovës, dhe kjo pastaj te i kalon, po them prap edhe idejnë e një vepre terroriste. Pastaj po ashtu nuk duhet më uar fakti i gjithë asaj që fa ka ndodhë me 24 shtator, që normalisht është akt terrorist, ku e dim që ka pas edhe rast edhe vdekja e policit dhe plagusit dhe tjerve. Por ajo që farë mund të themi është do duhej, të paktën do duhej, dhe unë besoj që duke pas parasysh që kemi disa akt akuzat, këtu përfshi që nga cenimi i rendit kushtetus juridik Kosovës, deri tek vepra terroriste, financimi terrorizmit dhe pastaj shpërlarja e parave. Në rast se gjitha këto akt akuza normalisht do të trajtohen edhe veç e veç me siguri, duke pas parasysh në gjithë këto akt akuza nuk është se janë gjithë 45 personat që përmenden të grupit janë të përfshirë në këto akt akuza. Janë të ndarë, po them, në gjitha këto akt akuza marë parasysh rolit që kanë pas. Edhe pse në këtë rast në parim, Milan Radojqiq bie tjetë në të gjitha, sepse ka qenë edhe ai që ka drejtuar grupin edhe që ka siguruar fondet dhe gjitha. Dhe këtu pastaj, një farë forme, Milan Radojqiq nuk përjashtohet nga asnjëra. Por do duaj pa tjetër, Esmeralda, që të kishim edhe një hetim veç e veç për gjitha këtu akt akuza dhe për këta persona, duke për pastaj edhe përfshirjen e njerëzve të tjirë të mundshëm, apo mënyra se si ai ka përfitu këto tender, nëse kanë qenë të ligjshme, nëse kanë përfundu këto, sepse në fund ditës është thënë edhe në disa raste ta zëm që fitimi i një tenderi për rregullimin e një shkolle diku në Leposavić ka qenë komplet i rregullt. Problemi është se ai rindërtim apo ai rregullim i asaj shkolle nuk ka ndodhur asnjëherë. Dhe po ashtu në njëjtën kohë për të njëjtin arsye kjo kompani ka marr pothuajse dy fishin e fundit edhe nga shteti i Serbisë për ta bërë të njëjtën punë. Dhe këtu pastaj ka një farë lloj, po besoj ka mjaftueshëm bazë që Prokuroria e Kosovës do duhet patjetër që këto akt akuza ti trajton dhe veç e veç e normalisht pastaj që të hetuar edhe nëse ka pas në një lidhje qofte njerëzve nga ona e Kosovës, nga institucionet apo edhe kompanive të caktuara që mund të kenë pas lidhje qoftë biznesore apo çfarë do qofshin ato me Radojqiq. Edhe i pyetet fundit kur nis procesi gjyqësor? Tani kjo është pak problem të thuhet, për faktin se ne dim që kjo akt akuzë normalisht është ngritur, po në anën tjetër ne kemi mungesë të akuzuarve, në kuptimin nuk janë, me atë sa dim, dhe me tani janë 3 apo 4 persona cilët janë ende të arrestuare që janë pjese e emrave që janë përmendur në akt akuzë, nërko
po themi janë 40 apo 41 apo 43, tash nuk e di sakt, sepse ka pas edhe këto dilemat dhe asaj se në periudhën kur ndodhi Bonska, e dim që ka pas disa arrestime, po pastaj pati disa lirime, disa janë mbajtur ende për shkak se janë gjetur dëshmi se kanë qenë pjesë e grupit dhe i kanë ndihmuar grupin. Megjithatë, prapë them, duke pas parasysh që pak a shumë gjithçka do të bëhet në mungesë të vetë fillimisht zotit Radojçiç, po edhe të shumicës së grupit që akuzohet, atëherë është pak problem të dihet se kur do të nisë. Ajo çfarë pritet tani dhe çfarë pak a shumë është kërkuar, është paralajmëruar, po them edhe nga ekspert, nga njerëz të sistemit juridik, do duhet normalisht shteti Kosovës, mendimin edhe të partnerëve, fillimisht fillohet këtë kërkesa për ekstradim të këtyre personave. Duke pas parasysh tashmë janë emrat, janë publikuar, ka një akt akuzë për ta, që nga zoti Radojçiç deri tek personi i fundit që akuzohet, pra fillimisht do duhet kishte kërkesa për ekstradim të secilit prej tyre dhe pastaj të fillonte gjykimi. Por se sa do ndodh kjo, ne e dim që është pothuajse fatkeqësisht e pamundur. Pritjet janë të vogla që mund të ketë ekstradim të kujdo qoftë, as më tepër të Milorad Radojçiç. Biles ka pas edhe raportime nga disa media serbe, sepse ditën e djeshme ata nuk u morën shumë ndoshta me këtë pjesën e akt akuzës, por fillun tani thuhet edhe të flitet edhe për akt akuzën që vjen nga ana e Serbisë për Milorad Radojçiç, për gjoja arbajtje pa leje, gjërat e tilla, tregti me armë, gjërat e tilla. Mizat ka pas edhe raportime se rrallës se ai tashmë nuk ndodhet as në Serbi. Ka pas raportime që nuk do të thotë që duhet ju besohet, por ka pas edhe raportime që ai ndodhet në Rusi, në territorin rus dikun. Pra, domethënë nuk do të jetë as e lehtë. Megjithatë kjo mbetet të shihet se kur do të fillojë gjykimi, qoftë edhe me idenë që ata nuk do të jenë të pranishëm, sepse në fund të ditës prapo them, duke pas parasysh mungesën e bashkëpunimit, duke pas parasysh qëndrimin që ka Serbia ndaj Kosovës dhe institucionet e saj, atëre pritja për të gjykuar gjithë ta njerëz në prezencën e tyre në gjykatore është pothuajse e pa imagjinueshme, nuk do të ndodhte kurrë, kështu që ndoshta edhe do të fillohet kështu pa praninë e tyre, megjithatë mbetet të shihet si do të shkojë gjithë ky proces. Falenderoj shumë Kosovë.